Musarajt, rikthesh dhe duket që po rikthesh me formën e dur edhe në golat. Bamë mirë se luaj me lojë shumë të mirë. Me anë të ekipit të na kërët mirë. Është e treta kohë ta neshë si jena në rregull si ekip kërët formë. I keni lënë pas dëmtimet që keni pasur? Po, jam dëmtuar fije në gjuhë, në menisk. Ka dakord si jam rikthyer tashti. Është në formë kërët mirë. Golet e sotën, besoj që janë një shkrim edhe për vazhdimsinë. Po, golet janë për ekipin, për nënë parë edhe familjen. Kaj. Cilët janë synimet e Musarajt për të ardhmen? Synimet e kënia janë me lutë me ekipin e parë Vllaznis. Me punëtarën, si thëm. Ndërko me Vllaznin i sinjë, besoj që do t'jeni nga ekipin më të mirë të mëradis? Po, besoj që jeni të ba mirë si ekip. Jemi, kemi qefën ka venin e parë. Në rritmet njëra. Falemnderit. Falemnderit a ju.